Digital. Ju përshëndes edhe unë jam Elona Duro. Ky është projekti më i ri digital, programi i cili do të vitë këtu për çdo javë dhe që quhet My Acoustic Music. Ne jemi në kompleksin Ashik, aty ku mbrëmjeve do të sjellim muzikë shumë të mirë. Për ne kjo do të jetë një verë ndryshe larg zhurmave çorodhice që zakonisht shoqërojnë verën dhe shpresojmë dhe dëshirojmë shumë që t'u sjellim disa momente qetësie dhe relaksi duke ju prezantuar këtë projekt të ri veror muzikor profesional. My Acoustic Music është një program i cili sjell muzikë të mirë, i cili ka për qëllim t'ju relaksojë, t'ju sjellë një verë romantike dhe të qetë, ka për qëllim t'ju kënaqë me muzikën më të mirë dhe po ashtu të ftojë në këtë skenë emrat e njohur të muzikës shqiptare të cilët do të vinë për të performuar hitet më të mira shqiptare dhe atë ndërkombëtare këtu në My Acoustic Music. Po pra, faleminderit. Siç edhe Elona tha, artistët më të rinj, zërat më spikatur, si dhe fytyrat më të reja të ekraneve shqiptare do të jenë këtu për të performuar coverat më të suksesshme të artistëve botëror, por pa haruar edhe grupet si dhe këngëtarët solist më të famshëm të momentit që do të vinë të performojnë në versionin e tyre akustik këngë dhe hitet më të suksesshme dhe më dashura momentalisht për publikun. Joni, do të kemi shumë të ftuar, do të kemi këngëtar, po ashtu do të kemi kompozitor, kritik të muzikës, poet, të gjithë ata që merren me muzikë, duan muzikën dhe na e përcjellin në bukur televizivisht. Performancat më të bukura live në muzikën akustike do të vinë të përcjellen në My Acoustic Music. Nga ana tjetër, për të gjithë ata të cilët kanë dëgjuar pak ose kanë dëgjuar shumë ose nuk kanë dëgjuar për My Acoustic Music, unë ju ftoj të ndjekim një insert i cili është shumë interesante dhe na fut më në brëndësi të temës. Përpara se të ndjekim insertin, më lejo të them, Elona, kemi 10 vite që një jemi bashkë. Më në fund një bashkë nuk kam unë as. Nuk e prisja. Më në fund një bashkëpunim të dyja. Pas 10 vitesh është Digital, është My Music, është kanali të i cili na bashkon të gjithë bashk, edhe ja të kemi për një verë të bukur, kështu që më lejo të bëj gëzuar dhe t'i uroj suksese orkestrës dhe të gjithëve që do t'jenë në këtë skenë të bukur dhe magjike. Gëzuar nga Kantina Luani. Faleminderit që jeni me ne. Ndjekim insertin. Till I'm numb, tell the devil I said, hey, when you get back to where you're from. Mad woman, bad woman. Dëgjimi është një nga mjetet më thelbësore dhe një nga karakteristikat e zhvillimit dhe kulturës muzikore. Akustik, rrjedh nga greqishtja dhe do të thot i gatshëm për të dëgjuar. Muzika akustike karakterizohet nga tingulli, prodhuar përmes instrumenteve krejtësisht akustik, dhe është njohur si term pas përdorimit të instrumenteve elektrik. Gjatë viteve 1990, muzika akustike pati një popularitet të konsiderueshëm. Gjithçka nisi në vitin 1989, kur Bon Jovi dhe Richie Sambora ishin thirrur për të performuar në Video Music Award. Ata çuditën publikun duke u prezantuar fare thjesht, vetëm me dy kitara akustike. Edhe pse vitet 90 u referoheshin skenave elektrizuese dhe formacioneve të mëdha orkestrale. Ky ekzekutim rezultoi i suksesshëm dhe madje solli në mod muzikën unplugged. Thank you.
tona akustike me Samantha Caravellon, një ndër këngëtarët më të suksesshme të kësaj vere. Mirëmbrëma Samantha. Të gjithë mbani mend Samantën nga voglusha e efeve, sot e 10 vjet, vjen më e rritur profesionalisht, apo jo? Madje edhe fituese e çmimit të madh të Top Fest 10. Ishte Top Festi që i kurorëzoi gjithë këto vite bashkë. Si ndihet Samantha sot? Sot apo atë nat? Jo, tash më flas më e rritur profesionalisht, më e ardhur më ndryshe. Sigurisht është shumë e lumtur, në fakt ka qenë një periudhë shumë e gjatë dhe pjesëmarrje të shumta në festivale. Dhe pikërisht unë e kisha quajtur në fakt të vit si vitin tim për shkak edhe të projekteve të vazhdueshme që unë kam bërë gjatë kësaj kohe, por çmimi në Top Fest ishte padyshim një befasi për mua dhe falenderoj shumë Top Media që më dha këtë support dhe që bëri këtë ndryshim në karrierën time. Sigurisht pas çmimit të madh pas Top Festit vjen dhe post Top Festi shumë shpejt dhe të është dashur të përballesh me shtypin, vlerësime pozitive apo qoftë jo dhe të tilla. Si ka qenë kjo përballje? Ç'më thua për këtë pjesë? Në fakt jam ndjer shumë mirë nga reagimet, pasi i gjithë publiku ka qenë koshient që përveç që faktit që kënga është pëlqyer, domethënë nga një masë shumë e madhe publikut, edhe fakti që unë numëroja shumë pjesëmarrje në festivale dhe është quajtur si një çmim mjaft i merituar, dhe kjo më ka bërë domalisht të ndihem shumë mirë. Sigurisht ka pasur edhe nga ato reagime të shtypit roz. që është cilësuar si një këngë e mirë, por normalisht janë edhe fjalët e tjera që gjithmonë janë pranimshme, diskutohet që një pjesë do pëlqej dhe një pjesë tjetër nuk do pëlqej, por që komentet përgjithsisht kanë qenë shumë pozitive. Gjithsesi çdo fenomen ka dy anët e medaljes. Loti i fundit titullohet dhe kënga fituese e Samantës në Top Fest 10 dhe madje ju e vlerësuar vetëm me një çmim, po edhe me Best Female. Po, këngëtarja më e mirë femër. Ne do të ndjekim në një version akustik pikërisht të këngë të kënduar nga Samantha. Sukses, Samantha! Kur të jesh e lart, do të djegësh prirë.
Pasi ka bashkëpunuar me Samantën dhe është përshtypja ime apo është më së shumti lidhur me baladat? Edhe bashkëpunimi juaj i parë balad ka qenë apo jo? Po, Samantha është e vërtetë që ka pasur lidhje goxha me baladat. Unë kam pas bashkëpunimin e parë në Top Fest 5, më duket, me Së mbajtë të peng. Ka qenë një këngë e Piero Çakos. Pastaj më vonë patëm një bashkëpunim tjetër me Vedat Ademin. Ka qenë një këngë në festival. Dhe së fundmi pata kënaqësinë të luaj këngën e Samantës kur ajo u shpall fituese në Top Fest. Më bëhet shumë qefi se është ndër këngëtarët që unë e vlerësoj dhe është kënaqësi, si të thuash, që ta shoh që Samantha të rritet profesionalisht dhe të ketë sukses. Besoj që Top Festi dhe kariera në këto momente Samantës premton për një gjë pozitive, shpresoj të vazhdojë. Samantha, ndonjë gjë për të shtuar në lidhje me baladat apo dëshirën që kanë tjetër? Jo, diçka për Albani, sepse edhe për mua fakti ishte shumë kënaqësi që shoqërohesha në piano nga Albani, përveç se është mrekullisht bukur. Edhe nga fakti që e njeha edhe më parë dhe ndihesha shumë mirë dhe kisha një support shumë të madh nga Albani në momentin e provave dhe në vazhdim të festit. Edhe kjo më bëri që të jepja edhe më të mirën time. Mirë, Mirrors është një këngë nga Justin Timberlake, publikuar në mars të vitit që shkoi, por vazhdon të mbetet në krye të klasifikimeve me mbi 70 milion klikime. Do të vi sërish interpretuar nga Samantha në versionin e saj akustik, sërish dhe njëherë suksese. Right in the
jetë një këngë, kjo do të jetë tryeza e cila do të mirëpres emrat më të njohur të muzikës shqiptare. Do të jemi këtu për të diskutuar për shumë çka, që kryefjala padyshim është muzika dhe un kam kënaqësinë të ftoj një ndër emrat më të pëlqyer të muzikës shqiptare. Ju e keni njohur për herë të parë në The Voice of Albania. Është Marcela Çibukaj, pranë meje. Faleminderit që erdhe. Faleminderit për festën, urime për emision. Po ashtu edhe Alban Male i cili është në drejtimin e orkestrës dhe do të na jetë me ne, do na shoqëroj përgjatë këtyre netëve akustik. Në Tiranën që jetojmë, Marcel, fundjavat janë të zhurmshme, janë çoroditë her pas here, gjejmë një përzierje të përsosur të muzikës së viteve 90, por kemi përqafuar edhe rrymat e viteve të fundit, house, pop, funk, elektronik, mjedise dhe atmosfera është ekzaltuese, herë zhurmshme, herë padurueshme, herë çoroditse dhe me volum të lartë. Por muzika live, si vjen tek ti dhe a janë vërtet këto preferencat muzikore të shqiptarëve? Realiteti i live-eve në Shqipëri mendoj që ka shumë variacion, do me thënë, kryeqyteti është një gjë, rrethet e tjera janë një gjë tjetër. Në Tiranë është shumë e preferuar muzika live, shumë prej lokaleve e predispozojnë atë për si skenë për neve këngëtarët edhe për publikun që ka dëshirë të gjejë muzikë live. Mendoj që nga rrymat e ndryshme që dëgjohen në televizion ose në radio, ajo që performohet pastaj live është më së shumti muzika rock, të paktën për në qendrën e Tiranës. Por ka filluar tani të ketë hapësirë edhe për rrymat e tjera, ndoshta edhe këngëtarët vetë janë të ndryshëm në stil dhe mundohen të sjellin gjithmonë diçka ndryshe nga që është dëgjuar deri tani. Mendoj që do ndryshoj akoma më shumë me kohën, do vinë rryma që tani për tani nuk janë fort të dëgjuara siç është jazzi, blues dhe rocku ndoshta do humbi pak atë hapësirën e tij. Alban Male po ashtu shumë vite në muzikë dhe shumë vite në muzikën live, shoqëruese pas here dhe i këngëtarëve më të mirë në ambientet ku frekuentohet dhe ku dëgjohet muzika live. I bashkohesh të njëjtit mendim? Muzika live pëlqehet shumë edhe njerëzit janë gjithnjë më tepër pranë saj. Unë e theksova pak më parë. Gjejmë përsosjen e muzikës së viteve 90 dhe përqafimin e muzikës së viteve të fundit. Muzika live, po ta marrësh historikun e të paktën 10 viteve në Shqipëri, natyrisht që ka zënë një vend shumë më të rëndësishëm se sa ka qenë po themi në vitet 2002-2003, kur ishin dhe fillimet e muzikës live në po themi klubet e Tiranës. Në këto momente ku ne po flasim, muzika live ka zënë goxha vend. Megjithatë, gjithsesi takon po themi artistët e live-it kryesisht janë artistët që thonë se bëjnë këtë sakrificën e të mbajturit një grup. Ka shumë artistë live-it, një repertor. Ka shumë artistë live-it. Artist live-it ka, unë nuk them domethënë që s'ka, ko pas ko edhe janë shtuar. Sidomos pastaj nga momenti që kanë dalë talent show si Marcel, që ka marrë rrugën e vetë drejt, po themi, ditëve live në Tiranë, që është bërë ko pas kohë edhe këto emisione kanë nxitur artistët e rinj që janë integruar kësaj, po të thash, domethënë, në fund sa kjo është sakrifica e këngëtarëve live, që është që duhet të marrë një band, duhet të bëjë një repertor, domethënë sakrifica e të bërit një muzikë live është shumë e madhe sesa të bërit thjesht një këngë, dhe atë këngë me një cd ti ta riprodhosh pastaj në për lokalet e tjera. Veç faktit që i ke shoqëruar edhe i ke menaxhuar, emrat njohur, emrat panjohur të muzikës shqiptare, do të më veçoje disa prej tyre cilët janë ato emra të grupe muzikore që ti vërtet i beson një repertor të gjerë muzikor dhe ke dëshirë edhe ti vetë ndoshta në rolin e publikut që ndrosh për ti duar të rokitër dhe për ti dëgjuar deri në fund. Po, natyrisht atë unë kam shijet e mia si çdo muzikant, po themi. Unë kam qenë në fillimet kur për shembull Gent Pushpepa ka ardhur në Tiranë atëherë dhe që si dashamirë si rockut po them. Kam parë me shumë admirim atë pjesë që bile një nga djemtë që ka qenë me Gentin e kemi edhe në band sonë Kolin. Ne kam parë me admirim këtë pjesë që dikush vjen nga jashtë sjell atë kulturën atë që janë pak rebel, pak konformist kështu. Marcela është një nga ato kamela, është pa tjetër. Marcela, si është të këndosh në një skenë prestigjose, ato që ti ke provuar, si që kanë qënë The Voice of Albania 2, e cila dha maksimumin
për ty dhe maksimumin për të në natën finale, dyta e gjitha me radhë, më pas prezantimin e edicionin 9 të Top Fest, rikthimin e edicionin e 10 të Top Fest, ndërimi me një çmim po ashtu se Marcela Rëmbeu çmimin e internetit si më e pëlqyera dhe më e klikuara. Apo jo. një diferencim, të këndosh në një sken përpara kamerës dhe të këndosh në një sken ndoshta modeste përpara një publiku të gjerë, të ngrohtë që të pret me padurim se të dëgjoj për orë. Janë dy efekte të ndryshme si këngëtare në skenë dhe janë dy përgjigje të ndryshme si këngëtare nga anë e publikut, do më thënë. Kur je në transmitim, mundohesh të japësh gjithë shka dhe kur ka për shembull skena që nuk ka shumë publikë, sepse ndoshta mund të jenë të limituara në numër, nuk e kupton se sa mund të jetë përgjigje e tyre, ose si mund të vi, nuk të vi në mënyrë direkte, do më thënë përgjigje e tyre. Kur je në live, është komplet ndryshë, në ratë parje, akoma me e lirë, se si që mund të jesh për shembull në emision ose në një ekran. Dhe ke mundësin të improvizosh, ke mundësin të dalësh pak nga struktura e këngës, të jesh më shumë vetë vetja, më qliruar edhe pak nga emocionet, sepse fundja fundit ajo është apsira jote dhe njerëzit kanë ardhur apo stafat për ty, për të gjuar. Kështu që ka dy reagime të ndryshme edhe efektet të ndryshme në skin si artiste. Për ata që e kanë ndjekur Marcelën live, unë jam një ndërfanse, e kemi parë Marcelën në Abat e viteve 60 dhe Marcelën e Adele të pas viteve 2000. Ku gjendesh më mirë pozicionuar? Rëndësi ka që të mbetem vintage. Adele është vintage në mënyrën e saj. Është me të vërtet një produkt i vitit 2010 ose 2012 si mund të jetë, por gjithmonë ka një stil që kujton të kaluarën. Atëherë unë sa më të kaluar të kujtoj aq më mirë ndihem. Alban i pengon live-i këngëtarët? Dua të them i ndoshta lodh, nëse kosh ky term i dur apo i stërvit për të qenë mirë edhe skena tjera pastaj prestigjioze. Një pjesë të madhe edhe i lodh, normalisht, sidomos orët e natës, kur ora fiziologjike e njeriut është për të fjetur. Ne nuk konsumojmë alkohol. Jo. Vetëm verë nga kantina Luani. Megjithatë, ka edhe një pjesë të mirë që të themun ndikon në, si thua, në përmirësimin artistik. Sepse ti mësohesh të këndosh, mësohesh të luash muzikë me muzikantë të ndryshëm, domethënë, besoj që pesha është më shumë nga eksperjenca sesa nga lodhja. Unë do doja të bëja gëzuar, t'ju falenderoj edhe njëherë që keni ardhur. Cheers. Dhe sigurisht pas pak ne do të jemi bashk, por do doja tani të mos humbisni një moment mrekullueshëm sepse do të nisë të performoj një këngëtare që ju e doni fort, ndër më të mirat e artistëve shqiptar, siç nuk e keni parë ndonjëherë. E shihni tani në My Acoustic Music. Gëzuar. It's not what I do. It's a wrong kind of place to be thinking on you. It's a wrong time for somebody new. It's a small crime, and I got no excuse. And is that all right with you? To hold a set of art with you. To keep on going away when it's loaded. Is that alright? Is that alright with you? Hear me out with the waves. This is not. It's a wrong kind of place to be thinking on you. It's a wrong time. It's falling me through. It's a small cry, and I got no excuse. And is that alright with you? To keep my gun away when it's loaded. Is that alright with you? What's the hold that's at all right but you?
words that I want with you. But you keep on going away when it's loaded. Is that alright? Is that alright with you? Në organo ishin duart e Kamela Islama edhe zëri i saj i mrekullueshëm i cili ditë na shoqëroi edhe netëve të verës. Ndoshta pas një dite të lodhshme plazhi, kjo është muzika që ju shoqëron darkave duke ju bërë të relaksojeni disi dhe kjo tek e fundit është edhe qëllimi i programit My Acoustic Music për t'ju shlodhur edhe për të kaluar një mbrëmje të bukur pranë njerëzve që doni fort. Por duket se surprizat dhe suspancat në këtë program nuk mbarojnë me kaq, sepse tani ju ftoj të ndiqni një tjetër performancë shumë të bukur. Qëndroni me ne. Put your hands up. Oh, put your hands up. Well, up in the club, just broke up. I'm doing my own little thing. Decided to dip now. You wanna trip, cause another brother noticed me. My pony is up on me. Quite my tears for three good tears. Yeah, can't be mad at me. Cause if you like it, then you should have put a wig on it. If you like it, then you should have put a wig on it. Don't be mad unless you say that you really want it. Cause if you like it, then you should have put a wig on it. Kamela, Marcela, Alban Male, ju ftoj edhe njëherë të afroheni pranë meje. Wow! Wow! Përshëndetje! Oh, the single ladies! Pyetja parë që më vjen kështu natyrshëm është,
single ladies, ha? Single ladies. Did anyone put a ring on it? No. Nuk ka vendosur asnjë unas. Albania ka një unas, po kënga është single ladies. Hey, kjo është cilësuar si një nga këngët më të bukura të viteve të fundit. Po ashtu në një sondazh në Spotify ku kanë marrë pjesë më shumë se 10 milion meshkuj, kanë treguar se kjo duhet të jetë një këngë e bukur për kolonën zanore të dasmës së dikujt. Ja lodhë. E imagjinon pak çosh dasëm dhe të këndosh single ladies? Marcela. Allah të lavab. Këtu në Shqipëri do të interpretoni ndryshe, me një mandolin. Kamela? Nuk janë lodhë shumë për të gjithë. Në fakt, tre janë këngët më të preferuar atë ceremonive të martesave, duke qënë se jemi dhe më verë dhe martohen shumë. E para ishte... Jo, ka ndryshuar kohët, o Kamela. E para ishte kjo që ju thash, Single Ladies, e dyta I Got a Feeling, dhe e treta Sex on Fire. Rim ke e para më mirë? Jo, rim ke treta më mirë. Rim ke treta. Po ashtu Kamela zjodhi edhe Damian Rice, po ashtu me Nine Crimes. Si ishte këtë zjedhe? Ajo përqeva ishte kështë ndryshë. Ne për herë të parë, kishim parë Kamelën në këtu. E kështë parë të njerë Kamelën në piano? Në gjitha programet në Top Media që e kemi parë të performoj, dhe me dhe të këndoj, jo të luaj edhe... Kam 3 vjetës. Ha, mëra të bërë, se në fakt, ty duhet e njështë. Mas 3 vjetës, po bje më pjarës, bje... 3 vjetë të deshë, në? Më deshë një për... Mund të kënë thënë njërës tjerë, po unë personalisht kam 3 vjetë, kam njële, bje i piano, se ti bje. Piano, se më është... Letë fatë... Jo është këna i sidë, sidomos në Shqipëri janë të pak të situash. Jo vetëm këngëtarët që i kanë të dyja elementet, që mund t'i bjen një instrument, i mund të këndojnë. Dhe bota këtë, si tush, këtë lloj dimensioni artistike përdorë shpesh, ose të pak të nësaj herë që i jepet rasti, është mbushur interneti me video gënojit, nga Lady Gaga, Beyoncé, Justin Timberlake është instrumentist shumë i mirë. Dhe ko pas kohet, me zi gjenë rastin që të interpretojnë live. Në kjo është një vlerë shtrua. Dhe njerëzit duhet të adresojnë këtë pjesë. Në është një, së di, kjo është plus i vërtet për një artist. Kamela, si unë djeve? Se më bëjtë, nuk e di, unë ka shumë qefë këtë pjesë. Ne jemi shumë klumë të se e kemi ekskluzive, Kamela, në të gjithën e saj. Unë djejmë gjithmonë shumë mirë, do me pavarësirë sa mua më ka humbër pak tokoja, pianos, më ka humbër gishti, por s'ka problem. Me aftonë që të riksejem, të ullem, të luaj, të bëjt dësa gjërat të vogla dhe është një krenësi shumë e madhe. Nuk mund të kuptoni aqë shumë sa është për një pianist, ndoshtë Albani mund të kuptoni më mirë, do me thëmë, po është realisht gjë shumë e mirë që të arri, që më në fundën mund të arri të shëqëroj vetën. Unë kam shumë vite që nuk luaj piano. Sa vite ka? Kam 7 vite që nuk luaj piano. Që nuk luaj, ama ti ke studiuar piano? Unë kam studiuar, po 12 vjetë piano. Dhe më në fund, në My Acoustic Music, Kamela vjen kështu. Marcel, në kratë Kamelës, të dyja bashkë, si u gjëndët, si vendosët për këtë këngë dhe si ishte performanta për ty? Kënga me WhatsApp. U vendos. Qa të këndojmë? Unë dhe aktë opcion, të dyja ram dakord, se ne përqendemi që se ishte single lady. Përgjigje ishte Pomi. Pomi, që thuni. Alban, si ishin gocat bashkë? Super. Super. Të kanë lodhur në prova? Të kanë lodhur në prova? Jo, pa fal keq. Unë kam pas rastin. Këtë eksperiencë ta kem shpesh edhe në Top Channel, dhe është kënaqësi. Kamelën po ashtu e shojmë kudo, veç programeve kryesore në Top Media edhe fundjavave në Tiran. Njëjta pyetje do doja të bëja edhe ty në një Tiran, apo dhe në vëndet e tjera ku ti këndon, ka përshqipje dhe në Kosovë edhe kudo ku jetojnë shqiptar. Si vjen live-i të këti, Kamela, edhe pas shumë vitesh? Do më thënë, me gjithë dëshirën që unë kam për të thënë që... Jo me gjithë dëshirën, në të vërtet, live-i ka ecur dhe është zhvilluar, po nuk me ndojë, dhe më thënë që kanë ngecur kaq shumë ke rock ose që thanë Albani dhe Marcela, dhe më thënë, edhe këngëtarët tanë që bëjnë rock, të mërë fjellë, dhe më thënë, po themi përmajnë rrasin e gjenë bushprepës që e filloj me heavy e tja, po pasaj u qëtësua pak e tja, dhe më thënë, kanë ngellu më shumë, kemi ngellur dhe është gjë shumë e mirë që kemi ngellur kjo popi që është diçka pak më e përgjithshme. Sigurisht ka këngëtar, si thash Genti që është më aktiv ndaj pjesës së rockut, ai është pak më fort nga të gjithë, ama pjesa më e madhe e këngëtarëve bën pop. Ka filluar të zhvillohen edhe gjëra pak më të veçanta, si që janë akustik, që shumë pak përdoren, për shumë në Shqipëri. Unë dhe Denisi kemi bërë disa akustik shumë të lezeqme, do në ku ishëm vetëm në të dy, edhe nuk ishë asë legje, asë mizë, nuk piptim. Si performanta që pa, në? Si performanta që pa, ka shumë po. Ka filluar jazzit të ketë një loj zhvillimi,
një shumë të mirë. Cilat janë këngët që duan njerëzit më së shumti nga ti, Kamela? Një repertor, Kamela vjen gjithmonë ndryshe, unë sa herë që i digjoj them, oh, ka dhe një këngë të re, ka dhe disa këngë të reja. Po cilat janë ato këngë që i këndon me... Dikush më e bukur që unë po mundohem që... Unë po mundohem që të sjell në publik, do të thonë po them ke publiku live, të sjell disa nga preferencat e mia, do të thonë këngët e mia më të preferuara, po mundohem që t'i fusë në repertor, edhe këto ngadalë po bëhen si këngët që po pëlqejnë më shumë, ose ndoshta është edhe një lloj risie që nuk është ajo kënga e stërdigjuar, e stërpërdorur. Do me thënë sigurisht që ti ke disa këngë nga Amy Winehouse që absolutisht do t'i luash një live. Se për këtë pjesë fletë. Edhe ke këngë nga Adele që absolutisht duhet t'i luash. Ama ke dhe këngë të veçanta, do me thënë që ndoshta nuk i luan Marcela, ose ndoshta këngët që Marcela ka qef edhe Irin më miru nuk i luaj. Marcela për shumë nuk i ndanë do të këngët e Amy Winehouse nga këngët e Adele, janë të dyat preferuarat e saj dhe i ndanë me publikun kryeqytetas dhe jo vetëm. Unë tani është gati një vit e gjysëm që performoj live në Shqipëri, dhe jam munduar deri tani, ndoshta disa herë dhe me sakrifica, këtë gjë, që të ruaj pak atë në repertorin që unë gjithmonë kam dëgjuar dhe që vazhdoj ta dëgjoj, domethënë që qëndroj diku tek pop blues, pop rock, pop, nuk e di, pop jazz disa herë. Marcela, më duhet ta them këtë se e biseduam edhe pak më parë. Marcela, veç publikut të saj të dashur të kryeqytetit, zihet të performojë edhe në shumë vende të tjera. Për shembull, edhe para se ta njihnim ne tek Voice apo tek Top Festi, Marcela ka kënduar shumë në Itali, në Paris, në vendet skandinave, në Kosovë. Jo, në Kosovë, akoma jo. Akoma jo në Kosovë? Ok, ka hova. Do të shkoj në Kosovë. Ishe tia e Kosovës. Si, cilat janë preferencat në kaj shumë vënde që ke prekur edhe kanë duar trokitur me dashuri? A, me siguri Londra. Londra? Anglia është gjithmonë një hap më përpara për disa gjëra, për dëgjimin. Qfar përqejnë më shumë londinezët? Londinezët janë gjithmonë eksperimentim të gjërave më të ndryshme, më të reja, më avangarde dhe është kënaqësi të marrësh duart trokitet e tyre sepse me të vërtet janë përpara dhe kjo e vërteton dhe fakti që ata çdo vit nxjerrin hite shumë të dëgjuara. Adele, për shembull, Amy Winehouse janë me të vërtet vajzat e Londrës, në qendër të Londrës. Parisienët janë tek akustika të jazzit. Janë folk, janë jazz, janë pak blues, janë kanë disa sounde shumë të veçanta, ndryshe, por gjithmonë, më thënë, kanë dëgjim shumë të mirë dhe respektojnë shumë skenën edhe të që me artistin që është në skenë. E ndërsa, shqiptarët? Ndërsa shqiptarët, unë mendoj që kjo mund tjetë një loj sakrifice, më të përtet, me gjithë të unë them që Shqipëri ka nevoj... Se është një loj sakrifice? Jo, është sakrifice, ose unë jam i ides që njëri duhet ruaj një identitet, si do mos një artist, për shumë, po të një gjosh, nuk e di artist në dhejnë botëror, sa fillon akordi i parë, ti e kupton që është, nuk e di, Stingu, për shumë, ose është Aerosmith, ose është, nuk e di. Ka një identitet vetën spikator, sepse kjo të bën të ndryshe nga ti. Se tu është, këtu është dhe tregi vogël, në base njerëzit mundohen që të shkojnë pak, ose të këndojnë pak nga gjithë shka për të arritur si tu është të jetojnë me muzikën. Kjo është sakrifica që ti të kesh identitet dhe unë a priori vlerësoj njerëzit që kanë identitet në muzikë. Në Shqipëri nuk është s'ka, në base janë më në pakitë se sa njerëzit që janë komercial, që tentojnë të bëjnë diçka komerciale për të pasur një sukses të sigurt. Me gjithë atë unë them që një artist që ka identitet nuk del kurrë nga koha. Dhe, si thosh, vlerësimi artistik do vi, unë besoj ke njerëz që e kanë këtë identitet. Kemi më shumë live gjatë sezonit të verës, apo dimri është ai që i mbledh njerëz më pranë njëri tjetrit? Dimri është ai që i mbledh më shumë muzikantët e live-it dhe i mbledh njerëzit më shumë drejt klubeve të mbyllura ku mund ta shijojnë atë gotën edhe sepse vera është pak më shumë e allakatur, është më shumë elektronik, është me shumë ambient i hapur dhe sa do të duam ne, do të thënë janë koncerte apo stafat që bëhen, por kjo nuk mund të bëhet javë për javë. Do të thënë mund të jemi një javë këtu, një javë atje, po ama nuk mund të bëhet diçka fikse. Si do të jetë vera për ty, një javë këtu, një javë atje? Vera ka qënë dhe vazhdojnë të jetë, dhe me thënë, një javë këtu, një javë atje, madje. Një javë këtu, edhe një javë këtu, atje. Dhe të jemi gjithmonë në lëvizje. Ti ke planet të reja, një videoklip gati, një këngë të reja? Një videoklip që ka dalë dhe një këngë të reja që po vinë. Për ty, Kamel? Vera? Vera. Verë. Unë jam, në fakt, unë kam filluar gjaverën me shumë lëvizje, dhe më thënë, ku më gjenë e hëna nuk më gjenë e djela.
për shkak të angazhimeve të shumta, ama ndërkohë po mundohem edhe të bëj diçka të re, por nuk dua ta tregoj sepse kjo do dalë diku. Po tregova për sot, na kënaqem këtë që tregova sot. Okej, ju falenderoj shumë që ishit sonte në My Acoustic Music, nga zemra. Faleminderit shumë. Ju uroj gjithë mirat. Falenderojmë Kamelën edhe Marcelën, punë të mbarë dhe një verë të shkëlqyer. Do të kemi programe të tjera në digital, me Albanin do të jemi sërish këtu. Ndërkohë kemi publicitet, rikthehemi pas pak në My Acoustic Music. Ndodhemi në pjesën e tretë të My Acoustic Music dhe siç do e shihni vet, orkestra ka ndryshuar, nuk është më e njëjta. Do të vinte i ftuar një këngëtar mjaft i njohur dhe i dashur për ju, origjinal dhe karakteristik në muzikën që ai bën. Nëse do të bëni një kërkim online për të, përveç përpjekjeve për të qenë cool, ashtu si dhe muzika që ai krijon, është dhe një ndër këngëtarët më sharmant dhe joshës të skenave shqiptare. Vjen i ftuar sonte Drena Bazi. Mi mbrëma Dreni, mi mbrëma dhe qunave të Zigzag Orkestra. Mirë se erdhe në My Acoustic Music. Është kënaqësi edhe po më pëlqen shumë një iniciativë e tillë. Është shumë verore edhe shumë e bukur. Që shpresoj që do kalojmë shumë mirë. Edhe ne të falenderojmë që isha pjesë e puntatës parë. Dihet tashmë pasioni yt për muzikën, nuk është për të përmendur, madje ke arritur të bësh për vete pjesën më të madhe të zemrave të spektatorëve të publikut. Por ti ke edhe një tjetër pasion. Zonjat e pëlqyera. Sigurisht na lind kurioziteti, cilat janë këto zonjat e pëlqyera? E tha edhe vetë, ka të bëj me muzikën, janë gitarat, unë e kam thënë shumë herë dhe besoj që edhe ti po i referohesh një gjë e tillë. Kitarat, pra zonja të pëlqyera, u shuaj dhe një kurioziteti i vogël për publikun. Ndërkohë të kemi parë si fillim në rock banda të ndryshme dhe tashmë vjen me muzikë jazz ndërthur me ritme ballkanase. Pse ky ndryshim? Pse vjen ky ndryshim? Apo bëhet më shumë para kështu? Jo, absolutisht mund të them që bëhet më pak para me këtë muzikë. Po pse erdhi ky ndryshim? Njeriu gjatë rrugës eksploron dhe shef ku e gjen veten më mirë. Kështu që besoj që kam gjetur veten më mirë me këtë muzikë edhe jam shumë i lumtur që do thot atë që bëj e pëlqen edhe publiku. Kjo është një gjë shumë e rëndësishme për mua dhe për çdo artist, për çdo krijues. Ndërkohë po të përmendim dhe coverat, dy prej cilave do luash edhe pas pak, janë pjesë e performancave të tua live gjithashtu. Po, absolutisht. Kjo është një repertor që ne zakonisht e luajmë. Fillimisht para se të prezantojmë kolazhin tënd, doja të dija se si ndikohesh në përzgjedhjen e coverave, ku dhe kush janë pikërisht ato më të pëlqyera nga publiku para cilit ti performon. Un jam shumë i influencuar nga muzika shqiptare, po këtë muzikë do të thonë e luajmë në variante ndryshme, duke u nisur nga muzika jazz, muzika klezmer, muzika blues e kështu me radhë. Ndërsa muzika shqiptare gëzon kanë, do thot, një opus shumë gjerë, muzikës këngëve të bukura, melodive shumë bukura dhe normalisht që këto janë pjesë e influencës të. E erdhëm me njerë prezentoj kolazhin tënë të parë që do performosh për ne sonte. Kënga e bukur shqiptare Omo i ti me sytezi, si dhe La Bambola, një hit i pa diskutueshëm i patin bravot. Sukses e Çuna, sukses e Dreni. Flokët por si orë, e jam me zinë të.
vim. Oh, e të mësë dhe zi, e me lullë rrath në pras. Mi aftë një lullë se dhe vdes, se dhe se dhe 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 vim. Moj, ti me sy të zi, me shqim si fej. Parmi sy të që më shë, se vëse dhe do të vi. O, moj, ti me sy të zi, e me lullë rrët në pres. Jep një lullë se të vdes, se vëse dhe do të vi. Sono per te. No, ragazza, no.
solo per te. No ragazza no, no ragazza no, del mio amore non ricevere. Poi mi butti giù quando giochi tu, stai fai male da piangere. La stasera la mia vita nelle mani di un ragazzo no, penso solo per te. Ndryshe krijuar nga Drena Bazi dhe Zigzag Orkestra. Ndërkohë Dren, edhe ti ka ardhur ndryshe këtë verë me një balad love story që krijon shumë emocion. Madje je edhe tekst shkruesi, pra është një krijim i yti. Nga të erdhi frymëzimi për këtë këngë? Një ndër më të pëlqyerat, mund të themi. Po jam shumë i lumtur se është një këngë shumë personale dhe jam shumë i lumtur që është pëlqyer nga publiku. Përkundër faktit që jemi mësu verës me ndëgju ndoshta këngë maritmike, kjo është një këngë që përkon me stilin edhe muzikën që unë luaj. Mu më inspirojnë gjërat e bukra për rreth vetes edhe qëllat gjërat e bukra, që nuk kam ndaj inspirim të veçantë. Edhe unë nuk është se duat ju marrë shumë ko, pasi duat ju lësë kenën të lirë të performoni kolajin të uaj të dytë dhe të kryoni sërisht atmosferën, madje më shumë akoma atmosferë dhe për publikun. Sukses edhe njërë, quna s'kena për ju. Yeah.
Faleminderit. Shut up, shut up.
Acoustic Music. Shpresoj ta keni shijuar si të shijuam edhe ne këtu. U kënaqe? Patjetër. Edhe unë u kënaqe shumë. Edhe unë u kënaqe. Faleminderit që ishit me ne. Sigurisht My Acoustic Music do të vi javën që vjen në My Music. Faleminderit edhe kalofshi një javë sa më të bukur, sa më të këndshme. Natë mirë gjithëve. Faleminderit. Mirror, and I can't help but notice your reflect in this heart of mine.